Një tjetër çështje, Klodi, flasim se çfarë pritet informacionet që vijnë nga Gjykata e Lartë lidhur me Luan Daci. Ish antari i kolegjit posaçëm të apelimit është të cilësuar fajtor me vendim të formës së prerë nga apeli posaçëm për veprën penale të falsifikimit të dokumentave. Ai nuk ka treguar largimin nga detyra pa shkarkimin nga detyra 97, por ka deklaruar në kohën që tentoi dhe arriti të bëhej antari KPA-s se është larguar me dorëheqje nga detyra e gjyqtarit të Gjykatës së Tiranës. Për këtë arsye është cilësuar fajtor dhe çështja është për të bërë rekurs në Gjykatën e Lartë ditën e sotme. Gjykata e Lartë pritet që në dhomë këshillimit të ketë një vendim në lidhje me rastin e Luan Dacit, pra antarin e shkallës së dytë të vettingut, njeriu që bashkë me një trup gjykuese vlerëson gjyqtarët dhe prokurorët në Republikën e Shqipërisë. Ditën e sotme ka shumë gjasë që kjo çështje të mbyllet në dhomën e këshillimit, por mund të ndodhë që edhe të kalojë në seancë gjyqësore, por gjithsesi cilindo që të jetë vendimi, nëse zoti Daci merr pafajësi, atëherë automatikisht ai rikthehet në detyrë, sepse është i pezulluar prej kohësh, të kundërt, më pas filloi një procedurë administrative e cila për momentin është e pezulluar sepse kolegji i posaçëm i apelimit ka vendosur që këtë çështje ta mbajë të pezulluar derisa të shprehet Gjykata e Lartë, por nëse Gjykata e Lartë nuk e zgjidh në dhomën e këshillimit këtë çështje, por vendos që ta kalojë në seancë gjyqësore, atëherë të gjitha gjasat janë që të ketë një zgjatje të këtij procesi dhe sigurisht do të doj kohën e tij për të përfunduar. Megjithatë, sido që të shkojë, çështja është me mjaft interes për sa kohë që Luan Daci arriti të paktën sipas dy shkallëve të gjykimit, si shkallën e parë pra gjykata posaçme ashtu edhe në apel, të cilësohet fajtor dhe të konsiderohet njëri me probleme që ka arritur të shpëtojë filtrave të kuvendit dhe të ngjitet në një nga institucionet më të rëndësishme të ngritura në kuadër të reformës në drejtësi, çka në fakt largimi i tij përfundimtar mund të sillte pasoja edhe sa i përket vendimmarrjeve për gjyqtarët dhe prokurorët, të cilët me firmën e tij mund të kenë dalë jashtë sistemit drejtësisë për probleme që kanë me pasurinë, figurën apo aftësitë profesionale. Po, faleminderit Klodi për informacionin që përcolla.